Dëborën e njohim si rëndon, por a keni dëgjuar ndonjëherë për mbretëreshën e Dëborës? Në këtë video, do të zhytemi në botën e magjishme të mbretëreshës e Dëborës. Sigurisht, në botën tonë shkencore, Dëbora nuk ka mbretëresh, por në mite dhe legjenda, ajo është një figurë me shumë rëndësi. Mbretëresha e Dëborës, në mitologjinë e vjetër, ishte një perëndesh e fuqishme që rregullonte sezonin e dimrit. Ajo kishte fuqinë për të shndëruar të gjithë botën me një peizazh të bardhë dhe të ftohtë. Por, megjithëse mbretëresha e Dëborës ishte e fuqishme, ajo ishte e vetmuar. Ajo jetonte vetëm në pallatin e saj të ftohtë të ndërtuar nga akulli dhe Dëbora, larg nga njerëzit. Ata që e vizitonin mbretëreshën e Dëborës ishin vetëm aventurë dhe eksplorues të guximshëm. Por, ishin pak ata që dinin të paprekur nga ky takim, sepse mbretëresha e Dëborës ishte e njohur për zemrën e ftohtë. Por, si në çdo legjend, kishte edhe një djalë trim që donte të shihte mbretëreshën e Dëborës. Ai udhëtoi për ditë të tëra nëpër Dëborë dhe akull, duke sfiduar ftohtësinë dhe vështirësitë. Kur ai arriti në pallatin e mbretëreshës së Dëborës, ai e gjeti atë në fronin e saj të ftohtë. Mbretëresha e Dëborës e shikoi atë me sy të ftohtë, por djaloshi nuk u trem. Ai i foli mbretëreshës me zemër të nxehtë, duke i treguar për botën e jashtme, për pranverën dhe për çdo gjë që ajo nuk e kishte parë kurrë. Duke dëgjuar fjalët e tij, mbretëresha e Dëborës filloi të ndjente diçka që nuk e kishte ndjerë kurrë më parë. Ajo e ndjeu zemrën të saj të ftohtë të ngrohet. Djaloshi i dha mbretëreshës një lule të re të pranverës, e cila kishte rezistuar ftohtësinë e dimrit. Mbretëresha e Dëborës e mori lule, duke e parë me habi dhe ndjenja. Ajo e ndjeu për herë të parë aromën e luleve, e cila ia ngrohte më tej zemrën. Ajo filloi të qante, por lotët e saj ishin si kristale të akullit. Në atë moment, mbretëresha e Dëborës e kuptoi se ajo kishte nevojë për nxehtësinë e pranverës në jetën e saj. Ajo e kuptoi se zemra e ftohtë nuk do të mund ta bënte të lumtur. Ajo i fali djaloshit një premtim. Ajo do të lejonte pranverën të vinte, do të lejonte që lulet të qelënin dhe do të lejonte që zemra e saj të ishte e ngrohtë. Dhe kështu, mbretëresha e Dëborës u kthye në pallatin e saj të akull, por tani me një zemër të ngrohtë. Dhe djaloshi u kthye në fshatin e tij, i gëzuar për premtimin e mbretëreshës. Kur pranvera erdhi, gjithçka u ndryshua. Dëbora filloi të shkrije, lulet filloi të hapin dhe njerëzit u gëzuan. Ata e dinin se kjo ishte dhuratë e mbretëreshës së Dëborës. Kjo është historia e mbretëreshës së Dëborës, një histori e bukur dhe e fuqishme që na mëson se çdo zemër mund të ndryshojë. Në fund të fundit, mbretëresha e Dëborës është një simbol i fuqisë dhe transformimit. Ajo tregon se çdo gjë mund të ndryshojë, edhe zemra më e ftohtë. Kështu, ne duhet të mësojmë nga mbretëresha e Dëborës. Duam të jemi të fortë, por duhet gjithashtu të jemi të gatshëm për të ndryshuar dhe për të hapur zemrat tona. Në këtë botë të ftohtë, le të jemi si mbretëresha e Dëborës, të fortë por të gatshëm për të ndryshuar. Le të hapim zemrat tona për të pranuar ndryshimet dhe për të qenë të gatshëm për të ndryshuar veten. Në këtë botë të ftohtë, le të jemi si mbretëresha e Dëborës, të fortë por të gatshëm për të ndryshuar. Le të hapim zemrat tona për të pranuar ndryshimet dhe për të qenë të gatshëm për të ndryshuar veten. Lumturi nuk vjen nga të qenët i ftohtë, por nga të qenët i hapur ndaj ndryshimeve. Kështu, le të jemi si mbretëresha e Dëborës, të hapur për ndryshime. Kjo është historia e mbretëreshës së Dëborës. Një histori e fuqishme dhe e bukur që na mëson se çdo gjë mund të ndryshojë, edhe zemra më e ftohtë. Ju faleminderit që ndiqni këtë video. Shpresoj që historia e mbretëreshës së Dëborës t'ju ketë frymëzuar. Mos harroni të ndani këtë video me miqtë tuaj dhe të na ndiqni për më shumë histori të mrekullueshme. Dhe mos harroni, jemi të gjithë mbretëresha dhe mbretër në botën tonë. Le të jemi si mbretëresha e Dëborës, të fortë por të gatshëm për ndryshime. Dhe ju, a jeni gati të ndryshoni si mbretëresha e Dëborës? A jeni gati të hapni zemrat tuaja dhe të pranoni ndryshimet? Nëse po, atëherë jeni në rrugën e duhur. Sepse, në fund të fundit, jeta është një udhëtim i vazhdueshëm i ndryshimit dhe rritjes. Dhe kjo është mësimi më i rëndësishëm që mund të marrim nga mbretëresha e Dëborës.
Ajo na tregon se çdo zemër mund të ndryshojë dhe se çdo gjë mund të ndryshojë. Pra, le të jemi si mbretëresha e dëborës. Le të jemi të fortë, por të gatshëm për ndryshime. Le të hapim zemrat tona për të pranuar ndryshimet. Dhe në fund të fundit, le të kujtojmë se jemi të gjithë mbretëresha dhe mbretër në botën tonë. Dhe si mbretëresha e dëborës, ne jemi të gjithë në gjendje të ndryshojmë dhe të rritemi. Faleminderit për vëmendjen tuaj. Shpresoj që keni gëzuar këtë video dhe se do të merrni mësime të vlefshme nga historia e mbretëreshës së dëborës. Ju uroj të gjithëve një ditë të mrekullueshme dhe të mbushur me ndryshime pozitive, ashtu si mbretëresha e dëborës. Dhe mos harroni, jemi të gjithë në gjendje të ndryshojmë dhe të rritemi. Dhe nëse keni ndonjë pyetje ose koment për këtë video, mos nguroni të na shkruani. Ne do të jemi të lumtur të dëgjojmë nga ju. Përsëri, faleminderit për vëmendjen tuaj. Shpresoj që keni gëzuar këtë video dhe se do të merrni mësime të vlefshme nga historia e mbretëreshës së dëborës. Dhe nëse keni ndonjë pyetje ose koment për këtë video, mos nguroni të na shkruani. Ne do të jemi të lumtur të dëgjojmë nga ju. Përsëri, faleminderit për vëmendjen tuaj. Shpresoj që keni gëzuar këtë video dhe se do të merrni mësime të vlefshme nga historia e mbretëreshës së dëborës. Pra, mos harroni, jemi të gjithë mbretëresha dhe mbretër në botën tonë. Dhe si mbretëresha e dëborës, ne jemi të gjithë në gjendje të ndryshojmë dhe të rritemi. Dhe nëse keni ndonjë pyetje ose koment për këtë video, mos nguroni të na shkruani. Ne do të jemi të lumtur të dëgjojmë nga ju. Përsëri, faleminderit për vëmendjen tuaj. Shpresoj që keni gëzuar këtë video dhe se do të merrni mësime të vlefshme nga historia e mbretëreshës së dëborës. Pra, mos harroni, jemi të gjithë mbretëresha dhe mbretër në botën tonë. Dhe si mbretëresha e dëborës, ne jemi të gjithë në gjendje të ndryshojmë dhe të rritemi.